Mirëmbra ma dhe gjuhës të vegjër. Këto janë minutat e përalës tuaj. Arra e humbur. Kishtë ardhur ora e darkës dhe ketrit për e gryën të uria. I gjori nuk e mbanë të menë se ku e kishtë e fshehur arën. Jo, nuk e kam fshehur në gurin e përim. As të lule shtrydhet, tha ketri, duke kërkuar të vendet ku zakonisht fshihet e gjërat e ti. Befas i zunë sy diçka të rrumbullt që qefsheur në majë të pemës. Duke mënduar se ishte arra e vet, ketri u kacavar në për trungun e pemës për mes gjetheve dhe tegve, kur papritur, gjumoj zëri i zemuruar i nënës zog, i cila ju akërye ketrit. Mos guxo të prekësh vezën time. Ketri u ambathi këmbëve. Por teksa kalonte për brili i qenit të vogël, dalloi harrën e vet mbi një flet sa mbaku. Nuk më kujtoj të kem lunatë vend. Tha Ketri me vete, duke u përkullur për ta kapur kur ajo gjëja që Ketri të gjori u duk si arra e vet. Befas kërceu në liqen dhe u shduk në nui. Në të vërtet, kishte që një bretk i vogël, i kuqërem. Ketri u bëqu dhe gjithë kjo histori për i vinde në majtë të mundës. Zorët për i rënkonin nga uria, dhe ati nuk i kujtoj se ku i kishte fshehur arën. Sa kaq, i zunë sytë në diçka në ngjyrë të kuqërem u në mes të fushës. Ha, ja kuqin nga arra ime! Thiri me të madhe ketri. Të gjorin ketër, e kishte marrë aq shumë uria, dhe pa humbur kohë, i nguli dhëmbët e vetë, asaj gjës që i shëmbëllente arës së ti. U dëgjua një klisë, ishte dhelpra me sytë mbushur plot-lot, prej dhimbjes therse. Që bërë, më kam shumë e humbët! I hungëriti ajo. Më falë! I tha ketri. U lërgua me të shpejt. Ketri e mbajti vrapin në shtëpi. Këtu, nuk më gjen njeri, tha me vete. Teksa u fut në shtroja, kur për habin e ti, ndjeu diçka të vogël e të rrumbullt në një stëk. Ja ku që e ka arra. Kjo arra që më kishte humbur. Thiri nga zëllyer, ketri. Ja, këtu e kisha futur. Në fund asaj dite të lodhshme, ketri i vogël mund të hante në qetësi arrën e shishme. Dëgjues të vegjël,